الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی کتب میں تحریرات Mesiu premtuar alayhis salam ارشادات میں ka treguar ہمیں qëllimet e ardhjes së tij në librat, broshurat dhe بس ہم në thënjet e tij të ndryshme. رسول علیہ الصلوۃ والسلام بیت میں آنے کا Ne që deklarojmë se kemi bërë bejt, pra beslidhjen me Mesiun e premtuar alayhis salam, بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ ان na duhet që gjithmonë t'i kemi parasysh ato qëllime në mënyrë مقامات میں që të përmbushim ہونے detyren کا کرنے والوں siç duhet të qenit antar të xhamatit të tij. ان مقاصد میں سے اس وقت میں بعض آپ کے سامنے پیش کروں گا. Sot do të paraqes para jush pikrisht disa nga ato qëllime. ایک جگہ فرمایا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے Në një libër të tij, پھر ایمان کو Mesiu premtuar alayhis salam thot: Zoti më ka dërguar në këtë kohë کہ تاکہ لوگ me qëllim që të gjallërohet besimi edhe një herë dhe që njerëzit یقین të gëzojnë për parim në forcën e besimit. اور دعاؤں کو سنتا ہے. Pra njerëzit të besojnë fuqimisht se Zoti ekziston, برائیوں کی سزا dëgjon lutjet e tyre, i shpërblejnë për mirësitë dhe i ndeshkon për ligësitë. اس کی وضاحت فرماتے ہوئے Ai më tutje thot, ایمان کامل نہ ہو derisa, pra duke sqaruar këtë, derisa besimi nuk përsoset, بجا لا نہیں سکتا. njeriu nuk mund të realizojë plotësisht veprat e mira. ہوگا اسی قدر نیک اعمال میں Thot, کمی ہو. çdo kënd ku ka dobësi, اللہ تعالیٰ پر edhe veprat e mira do të dalin të dobta aty. یقین پیدا کرنے انبیاء آتے ہیں Realisht, اور یہی حضرت مسیح علیہ السلام کی آمد profetët vinë për të forcuar të njerëzit besimin دوریاں دور ہوں dhe bindjen ndaj Zotit të lartësuar, dhe pikërisht ky është edhe qëllimi madhor i ardhjes së Mesiut të premtuar alayhis salam. Pra, që të largohen dobësitë e të përsoset besimi. الفاظ میں نے اس کا خلاصہ Kjo mund të jetë edhe përmbledhje e disa shkrimeve të tij. یہ کمزوریاں کس طرح دور ہوں گی Tani, si mund të largohen dobësitë اس بارے e si mund të përsoset besimi? آپ نے بڑا کھل کر فرمایا Për këtë temë, ai ka shkruar gjerësisht. کہ صرف میری بیت میں آنے سے نہیں ہوگا بلکہ اس کے لیے Ai ka theksuar se kjo nuk mund të arrihet vetëm me antarësimin në xhamatin e tij, اور یہی اصول خدا تعالیٰ نے بتایا ہے por për këtë njeriu duhet të bëjë përpjekje maksimale, sepse Zoti i lartësuar këtë parim e ka përmendur edhe në Kur'anin famlar, duke thënë: یعنی "Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." یہ ترجمہ حضرت مسیح علیہ السلام کا ہے Do me thënë, کہ وہ ata میں سے ہو کر کوشش që کرتے ہیں përpiqen për ne, në fakt fjalët përkthimi fjalë për fjalë është ata që përpiqen brenda nesh. ایمان میں Pra ata që përpiqen për ne, ne u hapim rrugët tona. بیت Pra کرنے سے ky është parimi i përsosmërisë së besimit. اگر Me bejtin nuk mund të bëni reformë, nëse menjëherë pas tij nuk filloni përpjekje të mëtejshme تعالیٰ کے ہو کر për të sjellë ndryshime në veten tuaj. اپنے دلوں کو بدلنے اور پھر عمل کرنے Nëse nuk bëni përpjekje vetëm për hir të Zotit e nuk kushtoni vëmendje për të ndryshuar zemrat tuaja, për të bërë veprat e mira në rrugën e Zotit, چیز کی ترقی beti juaj nuk ka asnjë dobi. Në një vend tjetër Mesiu premtuar Islam thot: Në botë çdo gjë përparon gradualisht. Edhe përparimi shpirtëror bëhet në mënyrë graduale. Vetëm me ushtrime fizike asgjë nuk ndodh,
përpjekjet duhen bërë, por edhe ato për hir të Zotit, खुद ही बेफायदा për ta kërkuar atë e duke ndjekur mësimin e tij. Jo sikur ata dervish, të cilët sajojnë ushtrime nga ana e tyre, që bien ndesh me mësimet e Kuranit famlar. किस तरह पर इंसान Puna ime për të cilën Zoti më ka dërguar është që t'i tregoj botës se si njeriu mund të arrijë te Zoti i Madhërisëm. किया वो नमूने कायम किए Çfarë na mësoi Mesihu premtuar Islam neve यकीन की dhe çfarë pritshmërish kishte ai prej nesh? मोहम्मद मुस्तफा Ai rivendosi standarde dhe predikoi të tjerët për t'i ndjekur ato, të cilat janë standarde që kishte vendosur profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, qoftë në adhurimin ndaj Zotit, qoftë në virtytet e larta, standarde të cilat ishin ndjekur nga sahabët e tij. Paqja e Allahut gjithmonë qoftë mbi gjithë ata. अल्लाह ताला के फजलों के Ata u quajtën kërkimtar të pëlqimit të Allahut कि एक दुनिया dhe rrjedhimisht trashëguan bekimet e tij, duke u bërë prijes për një pjesë të madhe të botës, duke shtjelluar se si duhet të jenë ndjekësit e tij Mesihu premtuar Islam, thot më tutje. एक जगह फरमाते हैं कि Nuk dua që antari i xhamatit vetëm të mësojë fjalët e bejtit si papagall, इससे कुछ फायदा नहीं sepse kjo nuk ka asnjë dobi. नफ्स का इल्म हासिल करो कि जरूरत Mësojni dijen për pastrimin shpirtëror, हमारा काम और हमारी गर्ज se kjo është e rëndësishme. कि तुम अपने अंदर एक Qëllimi dhe synimi ynë është që ju të krijoni një ndryshim të pastër në veten tuaj, aq sa të bëheni një njeri tjetër. तुम में से जरूरी है Pra është e nevojshme që çdo kush nga ju ta kuptojë këtë sekret e të sjellë një ndryshim të tillë në veten e tij, saqë ai të mund të thotë se tashmë është një njeri tjetër. बस अगर हम अपने वजूद में Kjo do të thotë तब्दीली की कोशिश करते हुए se nëse ne nuk përpiqemi për të ndryshuar veten tonë, अपने आप aq shumë sa që të ketë दुनिया से dallim midis nesh dhe njerëzve të tjerë të botës, deri atëherë, sipas तो कोई फायदा नहीं thënieve të Mesihut premtuar Islam, nuk ka asnjë dobi i bejti ynë. बेइज्जती गर्ज बयान फरमाते हुए आप फरमाते हैं ये आज Në një vend tjetër duke treguar qëllimin e ardhjes së tij, Mesihu premtuar Islam thot: "Ky modest është dërguar që t'i jap robërve të Zotit mesazhin se feja që është e drejtë dhe që përputhet me pëlqimin e Allahut ndër të gjitha fetë, është ajo që ka sjell Kurani famlar. करीम लाया है Dhe dera për të hyrë në botën e shpëtimit është La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nëse nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe Muhamedi është i dërguari i Allahut. कि हमारा असल मंशा Në një vend tjetër ai thot: "Qëllimi dhe synimi ynë është që të shfaqet और आपकी lavdia करना है dhe madhështia e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. नहीं है हमारी तारीफ अगर हो Përmendja jonë është dytësore. अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के Historia jonë pra nëse mbetet, do të mbetet duke pasur në krye historinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. गर्ज भी पूरी करने के लिए Pra ne kemi bërë bejtin për ta përmbushur पूरा करने के लिए हमने edhe këtë qëllim कुरान करीम dhe për këtë na duhet ta studiojmë Kuranin famlart, ताकि अमल करें që të praktikojmë siç duhet e ta përhapim edhe atë pra edhe tek të tjerët, ला इलाहा इल्लल्लाह sepse edhe shpëtimi i botës është i lidhur me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. दुनिया को Andaj tregojini njerëzve të botës, e jani edhe ju nën flamurin e shahadetit La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, तुम भी निजात हासिल që të gjeni shpëtimin. फिर आप एक जगह Në një vend tjetër, अपनी आमद duke treguar sërish को फरमाते हैं qëllimin e ardhjes së tij, कि इस वक्त Mesihu premtuar Islam thot: फरमाया है कि वो इस्लाम को "Në këtë kohë, ऊपर गालिब करे Allahu i Madhërisëm उसने मुझे do që ta bëj Islamin të triumfojë mbi të gjitha fetë. पहले मामूर आते
Ai më ka dërguar mua pikërisht për këtë qëllim dhe më ka dërguar në të njëjtën mënyrë siç ishin dërguar të dërguarit e mëparshëm. इस्लाम को Dhe duke sqaruar qëllimin e ardhjes së tij, ai thot: यानी रोशन दलाइल के साथ तमाम मिल्लतों और मजहबों को Zoti më ka dërguar që të bëj Islamin të triumfojë mbi të gjitha grupet dhe fetë me anë të argumenteve dhe provave bindse. कि मैं खुदा ताला पर Në një vend tjetër, Mesih premtues Islam thot: हूँ कि जो खुदा ताला पर dëshiroj të vendos besimin në Zotin e Madhërisëm, që njeriu të shpëtohej nga helmimi i mëkatit e të krijohet një ndryshim në natyrshmërinë dhe karakterin e tij, që atij t'i vijë një vdekje për ta pararendur një jetë të re. जिसकी ये सूरत हो जावे Në vend të kënaqet nga mëkati, zemra e tij të krijojë urrëtie për të. खुदा Ai që bëhet e tillë कि इस जमाने mund të pohojë se e ka njohur Zotin. में खुदा की मार्फत Zoti e di shumë mirë se në këtë kohë njerëzit nuk e dinë se çfarë është njohja e Zotit. पहुंचा दे, Nuk ka mbetur asnjë fe पैदा करे që ta çonte njeriu deri në këtë stad e ta pajiste atë me natyrshmërinë e duhur. और ये वबा Ne nuk shprehim keqardhje për ndonjë fe të caktuar, por themi se kjo është gjendje e përgjithshme. फरिश्ता बन जाता Sinqerisht ju them të vërtetën, है का njeriu bëhet engjëll nëse beson në Zot. नूरानी हो जाता Madje madje edhe engjëjt mund të bëjnë sejdë për të, sepse ai bëhet है खुदा की me dritë. नहीं रहती और तबाहकारी और हर किस्म की बदकारी Pra- से फैल जाती हैं Çdo herë kur vjen një kohë e tillë, और खुदा kur nuk gjendet njohja e Zotit dhe bëhen me shumicë veprime shkatrimtare dhe bëhen ligësitë e të gjitha llojeve, mungon frika ndaj Zotit dhe të drejtat e Zotit u jepen robërve të tij. Atëherë Zoti cakton një njeri duke i dhënë dritën e njohjes së vet. फैला देता है Ai i caktuari जमाने में खुदा ने pritet किया me mallkime nga njerëzit, të cilët e shqetësojnë dhe e lëndojnë në çdo mënyrë, por përfundimisht ai fiton dhe arrin ta përhap dritën e së vërtetës në botë. अखलाकी को Pikërisht në këtë mënyrë, në këtë kohë, Zoti më ka caktuar mua dhe më ka dhënë dritën e njohjes së tij. कि आपके दावे और रसाले Në një vend tjetër ai thot: jam urdhëruar që të përmirësoje aftësitë morale. आपने फरमाया Gjatë një takimi, dikush e pyeti se çfarë rezultati do të sjellë deklarata dhe misioni i tij. Domethënë cilat do të jenë arritjet e tij. Pse ai erdhi? हो गई है Ai ju përgjigj: इस रिश्ते kontakti me Zotin e lartësuar është zbehur. के दरमियान है Dashuria ndaj botës materiale ka mbizotruar dhe pastërtia shpirtërore është paksuar. लाएगा Zoti i Madhërisëm përsëri do ta forcojë lidhjen midis atij dhe robit. और फरमाया Do ta risjell pastërtinë shpirtërore të humbur. Do ta ftohë dashurinë ndaj botës materiale dhe këto punë do të bëhen përmes meje. दुनिया में हम देखते हैं कि जब Deklarata dhe qëllimi i ardhjes së tij janë madhore. दुनिया जो है Në botën e sotme, मादियत में डूबकर njerëzit janë dhënë vetëm pas materializmit, aq shumë sa që e kanë harruar Zotin fare. मजहब या खुदा के वजूद Edhe ata që në dukje besojnë në Zot, तस्लीम करते हैं nuk e kanë njohjen e plot rreth qenies së Zotit, rreth besimit ndaj tij. खुदा ताला की जात के बारे में Për njerëzit, कुछ यकीन है gjëja më e shtrenjtë është bërë shkëlqimi i kësaj bote. ना मजहब का कुछ इदराक है Edhe pse के लिए असल चीज ata mund të jenë ndjekës të ndonjë feje me emër. सिर्फ नाम के तौर पर किसी Në rrethana të tilla, ऐसे हालात में në rrethana të tilla, यकीनन ये kjo deklarat padyshim është shumë e madhe. लेकिन Pra, deklarata e Mesihut premtues selam padyshim është shumë e madhe. Por edhe besimi i tij në Zotin e Madhërisëm मकसद को हासिल करने dhe në misionin e tij पर एतमाद है gjithashtu është madhështor. Gjë që duket në fjalët e tij që sapo ju lexova. बड़े इनकी शौकत से हो जाता है लेकिन ये सब अल्फाज Megjithatë, këto fjalë, की गरज deklarata e tij, qëllimi dhe synimi i ardhjes së tij, edhe neve na tërheqin vëmendje है për përgjegjësitë tona. और सुनकर हम जमात Ne kemi aderuar xhamatin pasi kemi lexuar këto deklarata. हमारे बाप दादा Ose Ahmediati na erdhi fal bekimit të Zotit nëpërmjet prindërve tan. ने
उनकी उस नेकी का फैज़ पाया Fjalët e Mesihut Premtuar alayhis salam हमसे na kërkojnë që edhe ne t'i bëjmë ato pjesë të jetës sonë. हमसे कुछ मुतालबा कर रहे हैं Edhe ne और ये duhet të përpiqemi कि हम vazhdimisht për ta arritur qëllimin e ardhjes së tij. हिस्सा बनाए Edhe ne duhet të përpiqemi për t'i arritur synimet हमने भी për të cilat के नताइज के erdhi Mesihu Premtuar alayhis salam. जो बातें दुनिया में पैदा करने आए तो मसीह मौला सल्लल्लाहु Edhe ne duhet të bëhemi ndihmës në përmbushjen e misionit të tij. के Kur kemi dëgjuar thirrjen मिशन e një के लिए मददगार बने। thirrësi që na ftonte në besim, ne besuam जब हमने मुनादी की आवाज dhe ne duhet të deklarojmë और ईमान लाए, nahnu ansarullah. Jemi ndihmës së Allahut. ये ऐलान करते हैं और हमें ऐलान करना चाहिए कि नहनु अंसारुल्लाह Por कि हम për këtë na duhet të sjellim करेंगे ndryshime në gjendjen tonë. उस मकसद को पूरा करने की कोशिश करेंगे जिसके लिए हज़रत मसीह मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Na duhet të përhapim këtë mesazh हमें dhe na duhet të përpiqemi maksimalisht për ta përmbushur synimin për të cilin kishte ardhur Mesihu Premtuar alayhis salam. अल्लाह ताला से Pra, नहीं होगा ka nevojë që ne मैं आदमियों से të bëjmë një analizë të vetës sonë, नाराज हों और आगे बढ़ते चले जाएं të mendojmë, të planifikojmë, अगर हम të kërkojmë ndihmë Allahut të Madhërisëm, फिर आराम से बैठ जाएं और कोई फिक्र न करें të kërkojmë ndihmë Allahut të Madhërisëm për të pasur sukses pas suksesi. हक Nëse ne do të ulemi rehat, वाली बात नहीं होगी ये दावा कबूल के pasi e kemi pra nëse ne do të ulemi rehat pasi e kemi besuar Mesihun e Premtuar alayhis salam, मुजरिम बना e të mos veprojmë, e as të mos shqetësojmë, atëherë nuk mund të përmbushim beslidhjen që kemi bërë. जब हम अपने Pushimi dhe heshtja jon अपनी हालतों को देखते हैं pas pranimit të xhamatit do të na bëjnë fajtor. कि क्या ये सब कुछ हो सकता है Megjithatë, kur shohim mjetet tona, gjendjen tonë, हमारे वसाइल zhytemi në mendime, दूसरी तरफ vallë, a mund të arrihen këto synime? मजहब से दिलचस्पी नहीं Pra, a mund të arrihen të gjitha këto synime? दुनिया के पीछे Maksimumi çfarë mund të bëjmë ne? Në njërin anë, mjetet tona janë të kufizuara, दौलत है हर किस्म की तरक्की है ndërsa në anën tjetër, दूसरे मादी असबाब mbi 80% e popullsisë së botës जिन्होंने nuk i intereson fare besimi. रहने वालों को खुदा Gjithë rendin pas botës materiale. Në vendet e zhvilluara, që janë të pasura, ku ka çdo zhvillim material, mjetet e kësaj bote i kanë larguar njerëzit nga Zoti. एक खत Ata thonë se kanë kohë, लेके हम देख ata thonë se nuk kanë kohë për të kërkuar Zotin e Madhërisëm. मैंने अपने Jo më larg se dje, कहा mora një letër nga një ahmedian i Japonisë, बड़े i cili और आला अखलाक me dhimbje të madhe më shkruan आदमी उनसे se ai जिद्दी होती है ka një shok japonez shumë me virtyte dhe ka marrëdhënie shumë të mira me të. Por kur i tha një ditë që ai t'i lutet Zotit e t'i kërkojë udhëzim prej tij, japonezi i ktheu duke thënë: "S'kam kohë të merrem me kërkimin e Zotit tuaj, ose të kërkoj udhëzim prej tij. Kam shumë punë të tjera më të rëndësishme." दुनिया की Kjo është gjendja e botës, जो तरक्की याफ्ता अपने आप को sidomos e atyre vendeve që mendojnë se janë të zhvilluara. कौमों को भी Këto vende, इस तरक्की me forcën e pasurisë së tyre, përpiqen अपने पीछे t'i bëjnë edhe popujt e varfër बड़ी që të ndjekin hapat e tyre. में कोशिश कर रही हैं बस जब ये सूरत हाल हो सुनने की तरफ तवज्जो ना हो Pra, kur kjo është situata, एक बड़े që njerëzit as nuk duan të dëgjojnë fare fjalën tonë, ose mund të themi pjesa dërmuese अपने कब्जे में लेने की कोशिश कर रही है nuk dëshiron të dëgjoje,
ndërkohë materializmi po shtrëngon gjithnjë e më fort çdo kënd në kthetrat e tij. तो ऐसे में Atëherë si mund të luftojmë दजल ne me këtë mashtrim e materializëm, kur edhe mjetet i kemi shumë të kufizuara? की नजर आता है Është e pamundur në dukje शरीयत को që ne ta bëjmë shumicën e njerëzve që ta të njohin Zotin e Madhërisëm, सल्लल्लाहु अलैहि që ne ta shfaqim sërish madhështinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. लेकिन हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम Por फरमाते हैं Mesiu premtuar selam और बड़ी तहदीद thot dhe e thot me shumë vendosmëri, के लिए भेजा किया हूँ और ये हो unë kam ardhur për t'i realizuar të gjitha këto synime हम भी dhe kjo do të ndodhë inshallah. इस दावे की वजह से Pra edhe ne, मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम për shkak se kemi bërë bejt me të, ये ऐलान कर रहे i bashkohemi në këtë deklarat, हैं चाहे जाहिरन करें qoftë në dukje, qoftë me sinqeritet, बैत में आना ही हमसे ये ऐलान करवा रहा है और sepse vetë antarësimi ynë në këtë xhamat na detyron të pohojem nahnu ansarullah, do më thënë ne jemi ndihmës të Allahut dhe do të jemi të tillë inshallah. दुनिया के इनकार से Nuk do të dëshpërohemi nga mohimi i njerëzve të botës, क्योंकि हम sepse nuk po hedhim आंख से देखकर sepse nuk po hedhim hapa duke matur në kriteret e kësaj bote. Por ndihma e vazhdyeshme e Zotit në Madhërisëm na qetëson e siguron në çdo hap, duke na thënë, nëse do të përpiqeni për Zotin, ai अल्लाह do të na hap rrugë të reja të में përparimit. रास्ते खुलते चले जाएं बस हम दुनियावी नजर से देखें और वसाइल पर भरोसा करें Pra, nëse do të shohim nga këndvështrimi material एक दीवाने की dhe nëse besojmë në mjetet tona, अगर हम suksesi ynë दुनियावी ताकत duket और वसाइल si के लिहाज से देखें imagjinata e një të çmenduri. मुल्क को ही देखकर हम Ne do të hutohemi duke parë gjendjen e vetëm një vendi. Paramendojeni, për shembull, चीन për Rusinë, यूरोप के për किसी Kinën, मुल्क को ले लें, अमेरिका për ndonjë vend të Evropës, जजायर को ले लें për ndonjë vend të Amerikës, për ishujt, për ndonjë vend të Afrikës, रोके नजर आएंगे në çdo vend do të shohim pengesa që do të na friksojnë për rrugtimin ton përpara. मुल्कों के हालात Situatat e vendeve dhe madhështitë e tyre ना nuk ishin në favorin ton as para disa dekadash ना आज e हो as sot. लेकिन ये खुदा ताला के काम हैं Por होंगे और हो रहे हैं këto janë punë të Zotit të Madhërisëm. Do të bëhen dhe po bëhen एक वक्त me bekimin e tij. रूस और तमाम जो उसके साथ Në Rusi, për shembull, kur ajo ishte कम्युनिस्ट हुकूमत Bashkimi Sovjetik, तब्लीग नहीं हो सकती थी për shkak të regjimit komunist, हिस्सा आजाद हो nuk në lejohe të përhapnin mesazhin e Islamit, mesazhin e Islam Ahmediatit. और दूसरी तरफ जो मुसलमान रियासतें एशिया में शामिल थीं वहाँ मुफ्तियों और मुफाद परस्तों ने मुफाद परस्त मजहबी लीडरों ने Ndërsa tani हुकूमत një को pjesë करा दिया है që u çlirua nga regjimi कि i është larguar fesë, इस्लाम की रास्ते में sepse कदम कदम पर रोकने के shkëlqimi i botës materiale ja ka verbuar syt, kurse në pjesën tjetër të saj, ku përfshihen edhe disa shtete muslimane, muftit dhe liderët fetar që kanë interesat e tyre, i friksojnë shtetet e tyre në atë mënyrë që ato po krijojnë pengesa në çdo hap të Ahmediatit, pra të Islamit të vërtet. गलास्तों और बेहयाइयों को Në vende të tilla, xhamati ende ka kufizime për të drejtat e tij. Madje edhe antarët e xhamatit kërcënohen dhe shqetësohen. तबाह किया था Në vendet perëndimore, aq shumë po shpërthejnë materializmi dhe harbimi, saqë चीन में u jepet mbrojtje ligjore punëve të këqija dhe shfrenimit. Në emër të dashamirësisë i jepet mbrojtje ligjore edhe atij shfrenimi, për shkak të të cilit Zoti i Madhërisëm kishte shkatruar një popull të tërë. जापान है तो वहाँ भी Në Kinë, njerëzit përgjithsisht nuk kanë ndonjë interes në fe. की नजर आती Edhe kjo për shkak të materializmit, pasi ajo po shfaqet si një superfuqi
pra Kina po shfaqet si një superfuqi e botës. कि खुदा के लिए नाउजुबिल्लाह वक्त नहीं है मेरे Japonia është një vend jashtëzakonisht i zhvilluar, sidomos në teknologji. Shumica e banorëve të saj ndjekin vetëm zakonet e vjetra, बेशक por nga feja gjenden larg. Ka shumë të tillë që thon pikërisht ashtu si ai njeri për të cilin kam folur pak më parë, që thoshte nauzubillah, s'ka kohë për Zotin e ç'vlen Zoti për të, etj. जापानियों से पूछो Pa dyshim, janë njerëz me virtyte shumë të mira, por materializmi i mban larg fesë. ईसाईयत और Sa për të thënë, japonezët thonë se feja e tyre është shintaoizmi, por në fakt ajo është मजमुआ बन चुके një përzierje të e shintaoizmit, krishterimit dhe budizmit. पैदा होने जिंदगी गुजारने और मरने के बाद के मरहल जो हैं Praktikisht, ata ndjekin vetëm ca zakone मुख्तलिफ मज़ाहब बताकर dhe rite लेकिन बहरहाल që bëhen në raste të veçanta si vdekje, varrimi etj. मगरिब की अक्सरियत जैसा कि मैंने कहा खुदा ताला Sidoqoftë, ajo vetëm besim nuk mund të quhet. ये Shumica e njerëzve perëndimor, siç u thash më parë, e kanë harruar Zotin. Dhe jo vetëm që e kanë harruar, por edhe e përqeshin. मजहब को एक बोझ समझा जाता है Feja konsiderohet si një barr. ईसाईयत कहती तो हम कोशिश कर रहे हैं Nuk ka më njerëz që të shkojnë në kish. बस ये दुनिया की सूरत हाल है Të krishterët po thonë se ata janë duke u përpjekur, por në fakt हमारे वसाइल ना kishat po shiten. बराबर हैं दुनियावी लिहाज से Pra bota është në një situatë kaotike, हम इन दुनियादारों por siç u thash, mjetet tona janë thuajse zero në këndvështrimin material. Të gjitha këto gjëra janë shqetësuese për ne, edhe duhet të jenë të tilla që ne të mendojmë thellë, ये फिक्र पैदा करती हैं और फिक्र पैदा करने वाले होनी चाहिए që ne të mendojmë thellë se si duhet të ecim përpara duke mbartur misionin e Mesiut premtuar alayhis salam. अल्लाह जिसने आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Por ai Zot që dërgoi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe më pas edhe të dashuruarin e tij të vërtet, pra Mesiun e premtuar, na thot: përpiquni उसने हमें फरमाया duke qenë brenda nesh, कि मुझ में हो duke kërkuar rrugët tona. रास्तों की तलाश करो Këto janë fjalët e tij. तो उसके रास्ते की तलाश Si mund të bëjmë përpjekje në këtë mënyrë? फरमाया Vetë Zoti thot अय्युहल्लज़ीना në Kur'an: बिस्सब्र Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. कि ऐ लोगों Inna Allaha ma'as-sabirin. सब्र और दुआ के साथ O ju që besuat, अल्लाह यकीनन kërkojini ndihmë Allahut nëpërmjet durimit dhe lutjes. Allahu me të vërtet është me të duruarit. ये अल्लाह है Pra, ky është Zoti. मांगी जाए तो बड़ी से बड़ी Nëse i kërkohet ndihmë atij, edhe pengesat më të mëdha तमाम कुदरतों mund të flaken te e tutje. ताला Allahu i madhërisëm që ka të gjitha fuqitë, सब ताकतों का që sundon të gjitha forcat e madhështit, mund të bëjë të mundur çdo të pamundur. होनी चीज को होनी करने की ताकत रखता है Është ai Zot अल्लाह ताला ने i cili dërgoi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam si shpëtimtar për çdo kohë e për çdo popull deri në ditën e Kiametit, और हर इंसान के लिए i cili ja zbriti Kur'anin famlart, duke përsosur shariatin për gjithë njerëzimin करीम आप पर नाज़िल e duke e pajisur atë me zgjidhjet e të gjitha çështjeve të besimit e të botës, जिसमें हर जमाने के i cili dërgoi në këtë kohë Mesiun e premtuar Islam për ta ringjallur Islamin. इस्लाम को Ai Zot thot: ने में mos u shqetësoni kur përballeni me situata të tilla. Pra, thot, mos u shqetësoni kur përballeni me situata të atilla e me pengesa të atilla që ju marrin mendjen. Atëherë më kërkoni ndihmë me anë të durimit कि तुम्हारी dhe lutjes. अक्लें फैसला करने से कासिर हों उस वक्त तुम सब्र और सलात के साथ अल्लाह ताला की मदद मांगो Pra, nëse do t'i kërkoni ndihmë Allahut duke qenë të sinqert, अल्लाह ताला से मदद मांगोगे atëherë edhe punë të vështira do të realizohen lehtësisht. आसान होते चले Ky është premtimi i Allahut të Madhërisëm. अल्लाह ताला का वादा है
besimi i tij do të triumfojë. Por ju keni nevojë për durimin dhe lutjen. सब्र और सलात Nëse doni të bëheni pjesë e këtij triumfi, सब्र और कैसी सलात की जरूरत है atëherë ju keni nevojë për durimin dhe lutjen. पहले उसूल बयान हो Por çfarë lloj durimi dhe çfarë lloj lutje ju nevojiten? सब्र के मुख्तलिफ Ju kam treguar parimin që duhet të përpiqeni duke qenë në kërkim të Zotit. कि मुस्तकिल मिजाजी और कोशिश से बुराइयों से बचना Sipas fjalorit, एक मोमिन और एक अहमदी fjala sabr, की ये pra durim, ka disa kuptime. Për shembull, बुनियादी दौर में durimi është që të rish larg ligësive, duke u përpjekur यहाँ हर कोने dhe duke u treguar të qëndrueshëm. इन बुराइयों से बचने के लिए Është një përgjegjësi shumë e madhe e besimtarit, को काबू में रखे e ahmedianit që në këtë kohë materializmi, का मतलब है kur nga çdo anë po bëhen sulme djallëzore, ये नहीं ligësit qëndrojnë në çdo sep duke hapur gojet e tyre. कहीं दुनिया का लाभ Ai të bëjë xihad për të qenë larg tyre, pra larg ligësive, भूल जाओ të përmbahet. हमारे Një kuptim tjetër i sabrit, pra i durimit, është që të tregohet इन अमाल i qëndrueshëm në mirësi. में हमारे साले Pra nuk duhet të ndodh që të bëni një mirësi përkohësisht dhe sa herë që ju tërheq lakmia e botës dhe e ligësisë, खुदा ताला ta harroni mirësinë. कोई जजा फजा नहीं किसी भी बात Duhet që për herë të keni vëmendje për të bërë vepra të mira. Duhet gjithashtu të kërkoni në Kur'anin famlar ये हालतें होंगी se cilat janë veprat e mira. ताला की मदद शामिल हाल हो Një tjetër kuptim i sabrit, pra i durimit, रूहानी është që në çdo situatë ti paraqisni problemet tuaja Zotit të Madhërisëm e nuk duhet të bëni kujë e vajtime. Madje në çdo problem, në çdo vështirësi, edhe në çdo dhimbje, Zotit duhet i drejtoheni. Pra nëse do të keni këtë lloj durimi, दुनिया को हैरान कर atëherë ndihma e Allahut të Madhërisëm do të jetë me ju. सब्र के साथ Atëherë do të përparoni shpirtërisht. Qoftë një sterlin, dollar, a rupi e një besimtari do të bëj një punë të tillë përballë pasurisë me miliarda të botës, पेश पेश करने के साथ saqë bota do të habitet. सलात की भी जरूरत है Përveç durimit, सलात के भी मुख्तलिफ मानी हैं shmangjes prej ligësive, कि एक मानी përveç qëndrueshmërisë në mirësi dhe paraqitjes në çdo çështje dhe paraqitjes së çdo çështjeje pranë Zotit, Allahu i Madhërisëm thot se kemi nevojë edhe për salat, pra lutjen. और नमाज Edhe fjala salat ka disa kuptime. Një kuptim i saj është namaz, नताइज उस वक्त जाहिर होंगे dhe sipas kësaj जब नमाजों की del që besimtarët duhet të kërkojnë ndihmë Allahut nëpërmjet namazit. कि अल्लाह ताला की रहमत हासिल कर Pra ata duhet të përmbushin obligimin e namazit duke plotësuar të gjitha kushtet. मानी आ जाती Edhe rezultatet më të larta të durimit do të shfaqen atëherë kur do të keni vëmendje ndaj namazit. है की तरफ उनका हक अदा करते हुए Përveç kësaj, fjala salat gjithashtu nënkupton që besimtarët duhet të kërkojnë mëshirën e Allahut të Madhërisëm, të kërkojnë falje për mëkatet e tyre. Të gjitha këto kuptime i përfshin fjala salat. हाँ हजरत Namazet tuaja nuk duhet të jenë vetëm me formë, por përmbajtja e tyre, pra të jenë me përmbajtje dhe përmbajtja e tyre të jetë plot me lutje. पैदा होगी Mëshirojeni krijesat e Allahut, sepse edhe ky është një ndër kushtet e namazit. आसान होंगे और होते Gjithashtu, dërgojini selavate कर्म के edhe profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sepse edhe këto janë mjete me të cilat do të tërhiqni ndihmën e Allahut. कोशिशों अपनी इबादतों अपनी दुआओं Shkurt, nëse durimi dhe salati, pra namazi juaj do të marrin kuptime kaq të gjera, atëherë do të fitoni faljen prej Allahut të Madhërisëm dhe punët tuaja do t'ju lehtësohen dhe do të vijojnë të lehtësohen inshallah. हिस्सेदार नहीं बन सकते Do t'ju hapen dyert e bekimit dhe mëshirës së Allahut të Madhërisëm. सब्र का एक मतलब बुराई Kjo është detyra e një besimtari, që ai t'i çoje deri në kulm përpjekjet e tij, adhurimit e tij, lutjet e tij dhe virtytet e tij. उस वक्त होती है Bëni pra atë që është në mundësitë tuaja, e pastaj lërjani Zotit hallin tuaj. Por nëse nuk do ta përmbushni detyrën e durimit ashtu siç duhet,
फसाद का Nëse nuk do ta përmbushni detyrën e salatit ashtu siç duhet, atëherë padyshim që nuk do të mund të merrni pjesë në një pjesë të bekimeve të Zotit të Madhërisëm. बुराई दिल में है Si kundër thash se një kuptim i durimit është edhe shmangja prej liksive dhe kjo kërkon që ka nevojë për pendes dhe istighfar. Lidhur me këtë Mesihu premtues Islam thot, pendesa e vërtet realizohet atëherë kur do të keni parasysh 3 gjëra. दिल में Së pari ti largoni të gjitha ato mendime dhe dëshira që ju aprishin zemrën, që ju nxisin për liksit. बात ये Pra të krijoni urrëtie ndaj çdo mendimi të keq që lind në zemrën tuaj. इजहार है Së dyti të pendoheni për gjunahun që keni bërë. पक्का और मुसम्मम इरादा Ta mbani këtë pendes në zemrën tuaj ka gjatë sa të turpëroheni para vetes e të doni që në të ardhmen as të mos e zini në gojë atë. Së treti, të merrni vendim të fortë që kur nuk do ta përsërisni atë gabim. Në fakt, kjo është gjendje e durimit dhe vetëm kështu durimi përsoset. अल्लाह ताला की गैर मामूली आई के निशान जाहिर होंगे Pra, edhe ne nëse do ta bëjmë shprehi këtë lloj durimi अल्लाह ताला ने dhe të përpiqemi maksimalisht për të arritur nivelet të larta të durimit dhe të salatit, atëherë do të shfaqen shenja të jashtëzakonshme të ndihmës së Allahut, inshallah taala. कि ना हम Ne do të shohim pikërisht ato shenja, të cilat ai ja ka premtuar ना हम Mesihut premtuar Islam. इस्लाम के मिशन Nuk mund të ndodhë që ne as të mos shmangemi prej liksive, as të mos tregojmë të qëndrueshëm në mirësi, as të mos e kuptojmë thelbin e misionit të Mesihut premtuar Islam, कर रहे हैं as të mos i drejtohemi Allahut të Madhërisëm për çdo problem që kemi, as të mos përmbushim detyrimet që kemi ndaj robërve të Zotit, as të mos i dërgojmë selavat e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që na mundsojnë afrimin me Zotin, as të mos e përmbushim detyrën e namazit, e megjithatë të shpresojmë që ne do ta sjellim botën nën flamurin e Islamit dhe që ne do ta përmbushim synimet e ardhjes së Mesihut premtuar Islam. बेइज्जत की है Nuk mund të ndodhë kështu. दुनिया Bota do të vinë në flamurin e Islamit dhe patjetër që do të vi. Por nëse ne nuk do ta përmbushim detyrën tonë e nuk do të çojmë deri në ekstrem durimin dhe salatin ton, तो फिर हम nuk mund të bëhemi pjesë e asaj fitoreje. बस ये हक अदा करने की हमें कोशिश करनी चाहिए Kështu që duhet të përpiqemi maksimalisht कहते हैं कि për ta kryer këtë detyrë. गालिबाना Botës i tregojmë që jemi ne që do ta triumfojmë botën një ditë. एक जर्नलिस्ट ने मुझे सवाल किया Edhe gjatë turneut tim të fundit, një gazetar në Zelandën e Re më bëri pyetje duke thënë: "Jeni kaq pak, pse ju duhet xhami këtu? Edhe pse keni një sallë ku faleni?" मिली Këtë ja thash edhe atij. Sot jemi pak. Me mësimin e Kuranit një ditë inshallah taala do të jemi në shumicë dhe jo një, por do të na duhen shumë xhami këtu. दुनिया में हर जगह कोशिश Pra, और अपनी हालतों पर ka nevojë që ne të bëjmë përpjekjet tona në çdo vend e të jemi vigjilent ndaj gjendjes sonë. होनी चाहिए Por këtu dua të them me keqardhje që vëmendjen që duhet ta kishim ndaj namazeve, ndaj adhurimeve, ndaj krijimit të lidhjes me Zotin e Madhërisëm nuk e kemi. कल परसों की बात है उसमें एक खातून मुलाकात के दौरान मुझे Jo më larg se para 2-3 ditësh, कि आप कहते një grua erdhi për të më takuar e cila po qante. Më tha: "Ju na thoni të ndërtojmë xhami e të gjallërojmë ato, të përmbushim लेकिन अब detyrën e namazit, por këtu paksohen namaz falsit me njëherë pas largimit tuaj." अगर तो ये हाजिरी Ajo e kishte fjalën për xhamin Fazl të Londrës. जो इस वजह से Por nëse numri i atyre namaz falsve që vinë nga larg bie, pra nëse numri bie që दूर से आने pra nëse namaz falsit वाले तो अपने सेंटरों में që paksohen janë ata नमाज që për shkak se në mungesën time
और मैं उम्मीद रखता हूँ pra që vinë nga larg dhe në mungesën time ata falen në xhamit apo në qendrat e namazit afër shtëpive të tyre, atëherë nuk ka ndonjë problem. Sepse edhe unë shpresoj që ata që banojnë larg falen dhe duhet të falen në xhamit e zonave të tyre dhe këtu vinë vetëm për shkak të kalifatit. Por nëse kjo mungesë bëhet nga namaz falsit e zonës së xhamisë Fazl, atëherë me të vërtet është shumë shqetësuese. याद रखें कि अगर इनकलाब लाना है, अगर उस जिम्मेदारी को निभाना Mbani mend, nëse doni të sillni revolucion, qoftë në Australi, qoftë në Angli, qoftë në ndonjë vend tjetër, nëse doni ta përmbushni misionin e Mesihut premtuar selam, nëse doni ta përmbushni detyrën e bejtit, atëherë duhet që ky popullim i xhamive दिल्ली पैदा करनी है। të mos jetë i përkohshëm, por të jetë i përhershëm. Duhet të krijoni një ndryshim të pastër në veten tuaj. जब Duhet të ngrini nivelet e adhurimeve që bëni. जब अपने नफ्स को Mrekullit do të shfaqen vetëm atëherë ताला की kur do ta përmbushni detyrën e durimit e të salatit, pra të lutjes, कायम होने का kur ta asgjësoni nefsin tuaj në rrugën e Zotit në mënyrë të përsosur, kur do ta përmbushni detyrën e qëndrimit mbi tauhidin, अल्लाह ताला खुद मदद e kur do të ndodhin këto gjëra, अल्लाह ताला atëherë do të dëshmojmë se si manifestohet premtimi i Allahut në të cilin thuhet Inna Allaha ma'as sabirin. Me të vërtet Allahu është me të duruarit. और दुनियावी Atëherë आवाम के दिल Zoti vetë do të zbres për të na ndihmuar. Ai do të vijë me gjithë madhështinë dhe bukurinë e tij për të na ndihmuar. दुनिया Do të drejtojë drejt nesh मुकाम को zemrat e njerëzve të edhe vendeve materialiste. Do të na bekojë punët dhe misionet dhe bota duke njohur fytyrën e vërtetë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. इबादत की तरफ Do të vijë nën flamurin e tij. अल्लाह ताला Do të vendoset njëshmëria e Zotit, edhe mohuesit e qenies së Zotit do të kushtojnë vëmendje ndaj adhurimit të tij. Allahu i madhërisëm na bëft ta përmbushim detyrën tonë e t'i shohim këto pamje. जनाजा गायब भी पढ़ाऊंगा जो मुकर्रम डॉक्टर Pas namazit të xumas अमेरिका का है do të udhëheq një gjenaze gaib को 82 e cila është e doktor Bashiruddin Usama Sahibit të Amerikës, 1955 i cili ndroi jetë me datën 2 nëntor të këtij viti në moshën 82 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. बड़े बावफा और सिलसिला का दर्द रखने वाले Ai kishte bërë bejtin në vitin 1955, është ndër afroamerikanët e parë në xhamatin ton. उनको रोबा की ज़ियारत और हज़रत खलीफा मसीह सानी Ai ishte shumë i përpik në namaz, ishte shumë besnik, shumë i dashuruar me kalifatin, की मुलाकात हुई bënte shumë lutje dhe ishte një njeri me shumë zell, por gjithashtu shumë i përulur. Ai kishte shkuar edhe në Rabva gjatë kohës së kalifit të dytë, pra ai ka takuar kalifin e dytë, pastaj edhe kalifin e tretë, pastaj edhe të katërtin. Kalifi i katërt madje e donte shumë. गुज़श्ता 20 साल से Ai me gjithë bashkëshorten kishte bërë dhe haxhin e Qabes. खिदमत खल्क का बहुत ज़्यादा रखते थे Nga 20 vjet अमेरिकन भाइयों nga 20 vitet e fundit shërbente si nën kryetar i xhamatit të के बारे में तौफीक पाई पेशे के लिहाज से डेंटिस्ट थे Clevelandit, pra ishte shumë humanist मोहतरमा जाती dhe sidomos për afrikanët ishte shumë humanist. Në vitet 50 ai kishte shkruar një broshurë rreth profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Me profesion ishte dentist. Ai la pas dy djem Mukit sahibin 56 vjeç dhe Zafrullah sahibin. Të dy gjithashtu janë shumë të lidhur me xhamatin. मसलों को हमेशा दिमाग से वाबस्ता रखे Allahu ja ngrit nivelet në xhenet të ndjerit dhe fëmijët gjithmonë ti mbaj të lidhur me xhamatin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله